pasur momente të vështira, le të them, edhe pas tyre kanë ardhur poezi. Kur ti mërzitesh me Dorin për shembull, ata gjithmonë mërzitesh. Nuk doja të ta ndaja Dorin asnjëri, e doja vetëm për vete. Po Dori ka qenë shumë i qetë dhe e përballonte atë furtunën time, përballonte me stoicizëm. Ai e kuptonte se unë mërzitesha. Prandaj edhe nuk ma kthente me të njëjtën, le të themi monedhë. Gjithmonë gjente një mënyrë për t'i kapërcyer situatën. Në vërtet, ka qenë një dashuri aty që unë e dua akoma. E vërtet e dua Dorin akoma. Ti jeton me të, vazhdon jeton me të, ëh? Në një farë mënyrë, po. Se ke menduar, domethënë që kjo ndoshta të pengoj të të shikosh nga ardhmja. Është ma thon shumë njerëz se që ndofta kjo të pengon, por nuk është ashtu. Është kush një vendim i. Ke kaq shumë ngarkesë, ke kaq shumë gjëra në kokë sa nuk mundon për dot për gjëra të tjera. Me kalimin e kohës ti e kupton që ai ka qenë një model që se gjendet më. Po fëmijët, për fëmijët Dori ka qenë babagjysh i vitit 3. Gjithmonë kur vinte Dori ishte fest. Kur ishte Dori shpenzonte kohë edhe jashtë shtëpisë. Kishte një zgjidhje gjithmonë. Ne shkonim atje ku ishte Dori dhe shpenzonim shumë kohë bashk jashtë. Se të dy në mënyrën e tyre e kanë vuajtur shumë ikën e Dorit. Po nuk asnjëri s'u afrua poezis. Asnjëri nuk ju qas poezis. Martini punon në hoteleri, Elio punon në universitet dhe në një kompani konsulence, është ekonomist. Po kanë humorin e Dorit që ma kujtojnë. Martini është shumë shoqëror, shumë i hapur, i ngjan njerëz zakonisht shumë Dorit. Nuk më lën që të më marrin malli. Jo, keni bërë një dasëm? Në atë kohë ishte traditë që duhet të duhej bër dasëm, mos e bën. Pastaj edhe unë si çdo vajzë kisha qejf që. Jo, ne bëm dasëm, po historia më e bukur është se unë isha mësuar të jetoja në shtëpinë e Dorit. Unë isha aq e lidhur me Dorin dhe shpenzoja shumë kohë në familjen e Dorit, edhe për shkakun se prindërit nuk kishin dhe unë jeta një familje të dytë atje. Edhe kishim vendosur që dasmat bëjnë në 10 orë, prindrit e mi u kthyer në janar. Ti u ndjeva shumë me kufizuar në shtëpinë time mbasi prindrit u kthyen. Dhe kishin 7 vjet që kishin. Kishte një lloj shkputje. Po ndërkohë ishte një gëzim jashtëzakonshëm që më në fund erdhën. Dhe megjithatë un shkova një ditë me bashkë me Dorin te Vjeri dhe i thash, "Un dua që të më merrni më përpara se sa vjetori." Dhe vërtet që u martuam korrik. Ka qenë fustan i bardh? Po, po. E ke akoma apo? Masovën prindrit, sigurisht ishte një fustan shumë i bukur që më sovon copën. Dhe modelin unë ideova vetë. Me atë fustan janë martuar edhe 3-4 shoqet mjetë. Po e ke akoma së të kësajtë dhe apo jo? Fustanin jo e ktheva në diçka tjetra.